Big Brother, faleminderit që ekziston, se me ty kombi po ndryshon. Ti pa gjumë na ke lan. Kena harru fmit e t'veten, kena harru babë nan. E pa ju s'e kem lan. Tojnë e pa Gjestin aq komik, shumë i rëndësishëm, simpatik. O Zot, si nuk po e kuptojnë ku dreqin shqiptaret, ku po shkojnë? Po nuk pa me Gjestin, na kena have, se ka kontribue për çështjen kombëtare. Çka ka thanë Gerta Gjeçari? Po ku dreqin një duhet na plasi ari. Ka një që dërgjen pa ilaçe nëpër spitale. Ne na duhen këto emisionet e mutit, punë e madhe. Kena degradu, e thon pa hile. Nuk me rena me jetima azile, me të vërbere me çështje kombëtare. Po shohim programet e të gjenu me shqiptare. Ku kemi mri popull analfabet? I japim rëndësi ati që s'ka vlera as dinjitet. Shka u ba me Jozin, me Lorin, me Rozanen? Me këto meren, shqiptaret ka janë nanen. Si po shkon Danja e Gila, Erti e Gerta? Këto janë probleme, këto ka jeta. Po marin fund, drejt degradimit. Na rrofte industria e degenerimit. Programet e ngritura për shkatrime, me pasuru produksionet me klikime. S'ka art, thjesht e importojnë imoralitet. I shesin tek ignorantat se s'ka shtet. Ka art koha stop me ju thonë se gjithçka mund të jenë, por vipa nuk jam me këto program. Po e ofendojmë edhe qenin. O qohen ndër hoqa e tregojua venin. Kush është dakord, tregoni në koment. O jemi rrugës së mrapsht ose me kalamen? Kush është dakord, tregoni në koment. O jemi rrugës së mrapsht ose me kalament?